Jemi sot këtu pranë deponisë e egër që është krijuar afër fshatit Nikushtak, Orlonc dhe Grushin, e cila tashmë 23 vjet po jermon banorët e kësaj ane. Përkundër faktit se në Këshillin Komunal të Komunës së Lykovës është votuar dislokimi i kësaj deponie, ku edhe këshilltarët tan ka votuar dhe janë angazhuar për këtë qëllim, e vërteta e dhimbshme është se kjo deponi ka mbetur këtu, ndërsa pushteti lokal i BDI-s në Komunën e Lykovës dhe shokët e tyre në pushtetin qendror nuk e kanë bërë asnjë një hap më shumë në teren. Përveç se një prej ndosjeve më të mëdhenj, kjo deponi është shndruar në rrezik potencial edhe për qytetarët që e shfrytëzojnë rrugën për komunikacion që kalon përmes deponisë. Para ca ditë është pikërisht për shkak të tymit të shkaktuar nga djegja e mbeturinave të kësaj deponie, ndodhi një aksident komunikacioni, fatmirësisht pa pasoja të rënda, por kjo na bën të pyesim se a duhet të presim raste fatale që të vim të çajmë këtu.